Gamaliçi, ku ka prezentuar kandidatin e majt për bashkinë Gëzim Topçi, kryeministri Ilir Rama ka theksuar se vota e 21 qershorit do të jetë votë për Aleancën e Shqipërisë Europiane, e cila sipas tij në 18 muaj nuk ka bërë mrekulli, por ka dëshmuar drejtimin e dur. Sipas Ramës, pas 21 qershori majoranca do të jetë më e fortë, pasi në territor do të ketë zgjedhurit e majt partnerë në përpjekjet për transformë rrënjësore. Do të jenë partnerët tanë të pazëvendësueshëm në përpjekjen për të bërë ndryshimin e madh në fshat. Duke filluar nga kanalet ujitse, që për vite të tëra u lanë të mbushen me lumë, me ferra dhe nuk u morë njeri, te kanalet kulluse, që e kanë kthyer në makth për zonat të tëra bujësore çdo shi që bie me tepri. Kryeministri Edi Rama ishte mjaft akuzues dhe kritik mbi tendencën që Partia Demokratike ka për ta cilësuar 21 qershorin si votë politike. Shqupi nuk duhet lejuar që të marrë askënd për budalla. Këta bëjnë fushat duke thënë do rrisim rrogat e pensionet. Po kush do t'i rrisë rrogat e pensionet? Kryetari i bashkisë. Bëjnë fushat duke thënë do kthehemi prapë te taksa e shesht. Do me thënë prapë do kthehemi aty ku ishim që të fusim duart sa më thellë në xhepat e infermierëve, të policëve, të mësuesve, të mjekëve, të nëmpuzve dhe të punonjësve që marrin më pak se 1 milion lekë të vjetra, ofertë e re avazi vjetër, se s'ka në avaz tjetër. Ndërsa kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta tha se bashkëpunimi i Bashkisë Re me qeverinë do të garantojë ndryshim për zonën, duke u mbështetur fuqishëm tek sektori i bujqësisë. Meta theksoi gjithashtu se së shpejti do të bëhet konkrete reforma e veterinarisë. Unë besoj se gjithë kjo punë që po bëhet për të investuar në qendrat e reja të grumbullimit dhe përpunimit të prodhimeve bujqësore, për qendrat e reja për të nxitur përpunimin e mishit në vend, të gjitha do të japin një impakt jashtëzakonshëm në rritjen e prodhimit, në rritjen e punësimit dhe në rritjen e mirëqenies të gjithë zonës tuaj. Kryeministri Edi Rama dhe kryeparlamentari Ilir Meta kanë prezantuar të Ersek Arben Malon si kandidat për kryebashkiak, nga ku kanë premtuar projekte për transformimin e këtij vendi, duke filluar me krijimin e mundësive për punësim. Dy krerët e majorancës inspektuan dhe ecurin e punimeve të cilat po realizohen në qytet, që përfshin shtrimin e sheshit me gurë dhe pllaka, mbjelljen e pemëve dekorative dhe vendosjen e stolave. Gjatë qëndrimit në qargu një uglindor, kryeministri Edi Rama dhe kryetari i parlamentit Ilir Meta kanë inspektuar dhe punimet në sheshin Rini në Korçë.